Nuk kanë të ndalur vuajtjet e banorëve të Palestinës pas sulmeve të fundit izraelite. Numri të vdekurve nga sulmi ajror në një kamp për civilët në Rafah ka shkuar në 45, duke përfshirë mbi 200 të plagosur. Informacioni vjen nga Ministria e Shëndetësisë së Palestinës në Gaza, ndërkohë që në gjithë rripin e Gazës vetëm në 24 orët e fundit janë vrarë 66 persona. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu nxitoi ta quante aksident tragjik vrasjen e civilëve. Duke folur në parlamentin e Izraelit, Netanyahu ja hodhi përgjegjësinë Hamasit duke etiketuar si një strategji të grupit militant. Në Rafah ne evakuam 1 milion banor të paprekur dhe me gjithë përpjekjet dje ndodhi një aksident tragjik. Ne i hetojmë raste dhe nxjerrim përfundime. Për ne çdo person i pa angazhuar që vritet është një tragjedi. Për Hamasin është një strategji. Pas sulmit izraelit, Hamasi ka ndërprer pjesëmarrjen e delegacionit të tij për negociata me Tel Avivin. Hamasi vendimin e tij u ka njoftuar përfaqësuesve të Egjiptit, Katarit dhe Shteteve të Bashkuara. Më shumë se gjysma e të vdekurve ishin gra, fëmijë dhe të moshuar, thanë zyrtarët shëndetësor në Gazën e drejtuar nga Hamasi, duke shtuar se numri të vdekurve ka të ngjarë të rritet nga njerëzit me djegje të rënda. Pamjet të siguruara nga Reuters tregojnë zjarrin që shpërtheu dhe njerëzit që bërtisnin në panik. OKB ka bërë thirrje Izraelit të kryejë një hetim të plotë dhe transparent për civilët e vrarë në Rafah dhe të marrë masa të menjëhershme për të mbrojtur civilët. Sa kaq shtëpia e bardhë ka vënë në dieni opinionin publik se është në dieni të sulmit izraelit në kampin e refugjatëve Rafah dhe po mbledh më shumë informacion për ngjarjen e rëndë. Kështu ka bërë të ditur një zëdhënës i Këshillit të Sigurisë Kombëtare.